popullor, mirë mbrëma të gjithëve. Sot grupi i këngëve dhe balleve të vlleve të Fierit paraqitet me një koncept me këngë dhe valle vllaje. Këtu pra nesh kemi edhe kryetarin e partisë tonë ABDE Valentin Mustaka, që me një fjalë të tij do t'ju përshëndesi. Faleminderit. Zonja Zotrimi Mrama, të nderuar vlezër dhe motra të etnisë arumune vllaje të qytetit të Fierit, organizojmë këtë takim kulturor me rastin e fushatës zgjedhjeve për parlamentin shqiptar. Ashtu siç e dini, mbar muzeqeja, ashtu siç është hambari drithave, është edhe hambari etnisë tonë, ku etnia jonë shtrihet në divjak, lushnjë, fier, patosem ti. Pra, dhe ne vendosim të organizojmë të koncert në qytetin e Fierit, si një qytet ku etnia jonë përbën 1% konsiderueshme. Unë ju uroj nga zemra që të shikoni një program të këndshëm kulturor, si dhe ju ftoj që të votoni me datën 28 qershor numri 21, që është numri i partisë Arumune Vllaje të Shqipërisë ose Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Evropiane, shkurt ABDE. Ju faleminderit edhe ju uroj të gjithëve shikim të këndshëm të këtij programi të bukur kulturor. Votoni numrin 21. Votoni Valentin Mustakën se nuk do të zgjënjeni. Të dashur prindër, motër dhe vëllezër të qytetit të Fierit, ju bëj një thirrje vëllazërore, shoqërore, miqësore. Të gjithë të bashkuar rreth kësaj partisë sonë. Të njëjmi dhe neve si gjithë partitë të tjera. Prandaj ju lutem të jemi gjithmonë të bashkuar si gjithë partitë të tjera dhe neve. Se shoh disa nga juve të janë shumë larg. Afroni vëllezër, të jemi gjithmonë të bashkuar. Të hapim shkollën tonë në gjuhën tonë, të mësojnë dhe fëmija jonë gjuhën e nësorë. Gjuha jonë po harrohet. Prandaj, edhe njëherë u bashkëfirje, të jemi të bashkuar dhe të dukemi dhe neve se gjithë partitë të tjera të vijë dhe një djalë jonë atë lartë të ngrenë dhe i zorin se gjithë partitë të tjera të njëjmi dhe neve. Prandaj ju bëj dhe një thirrje të votoni të gjithë për Valentinin. Është një i përsosur, njëri që hodhë shkëndin për të krijuar partinë tonë, dhe ne të mbrojmë dhe të jepim votën këtij njeriu. U faleminderit. Tani fillon programi, prezantimin e bën Rajnida Pupi. Faleminderit. Përshëndetje. Është një kënaqësi tepër e madhe që sot ky ansambël, pra ansambli Arumune Vlla i qytetit të Fierit, Apollonia, ka kënaqësinë që të paraqitet përpara jush me këngë në gjuhën Arumune Vllaje, gjithashtu dhe me këngë në gjuhën shqipe. Fes në muzeqe. Numi Alac Dada, kënd të Zisa Musho Leonida Musho, kënd të Laj Bilbil Dimjaca, kënd të Rajnita Puti, Avazinja Fetnik, kënd të Agron Bego. Bunë sjara tutullor, mirë mbrëma të gjithëve. Sot grupi i këngëve dhe balleve të vlleve të Fierit paraqitet me një koncert me këngë dhe valle vllaje. Këtu pra nesh kemi edhe kryetarin e partisë tonë ABDE Valentin Mustaka, që me një fjalë të tij do t'ju përshëndesi. Faleminderit. Zonja Zotrimi Mrama,
të nderuar vlezër dhe modra të etnis arumune vlaje të qytetit të Fierit. Organizojmë këtë takim kulturor me rastin e fushatës zgjedhjeve për parlamentin shqiptar. Ashtu si që dini, mbar mëzikje, ashtu si që është hambari drithave, është edhe hambari etnis tonë, ku etnia jonë shtrihet në divjak, lushnjë, fier, patosem ti. Pra, dhe ne vendosim të organizojmë të koncert në qytetin e Fierit, si një qytet ku etnia jonë përbën 1% të konsiderueshme. Unë ju uroj nga zemra që të shikoni një program të këndshëm kulturor, si dhe ju uftoj që të votoni me datën 28 qershor numri 21, që është numri i partisë Arumune Vllaje të Shqipërisë ose Aleanca për Barazi dhe Drejtësi Evropiane, shkurt ABD. Ju faleminderit edhe ju uroj të gjithëve shikim të këndshëm të këtij programi të bukur kulturor. Votoni numrin 21. Votoni Valentin Mustakën se nuk do të zgjënjeni. Të dashur prindër, motrë dhe vëllezër të qytetit të Fierit, ju bëj një thirrje vëllazërore, shoqërore, miqësore. Të gjithë të bashkuar rreth kësaj partisë sonë. Të njëjmi dhe neve si gjithë partitë të tjera. Prandaj ju lutem, të jemi gjithmonë të bashkuar si gjithë partitë të tjera dhe neve. Se shoh disa nga juve të janë shumë larg. Afroni vëllezër, të jemi gjithmonë të bashkuar. Të hapim shkollën tonë në gjuhën tonë, të mësojnë dhe fëmija jonë gjuhën e nësorë. Gjuhën jonë për arrojët. Pra ndaj, edhe njerë u bashkërije, të jemi të bashkuar dhe të duke me dhe leja se gjithë partitë të tjera të bedhe një djali jonë, ati lartë të nga dhe i zorin se gjithë partitë të tjera të jemi dhe leve. Përëndaj e bëjë dhe një sirja të votoni të gjithë për Valentinin, është një përsërësur njëri që hodhë shkëndin për të kërjuar partin tonë dhe ne të mbrojnë dhe të jepim votën këtë njëri. U falem dërë. Tani fillon programi, prezantimin e bën Rajnida Pupi. Faleminderit. Përshëndetje. Është një kënaqësi tepër e madhe që sot ky ansambël, pra ansambli Arumune Vllaje i qytetit të Fierit, Apollonia, ka kënaqësinë që të paraqitet përpara jush me këngë në gjuhën Arumune Vllaje, gjithashtu dhe me këngë në gjuhën shqipe. Fes në mëzeqe. Numi Alac Dada, kënd të Zisa Musho Leonida Musho, kënd të Laj Bilbil Dimjaca, kënd të Rajnita Puti, Avazinja Fetnik, kënd të Agron Bego. Thank you.
Mini, tata, moi, nu.